fort lumturi. E djela e sotme është e djela para lartësimit të kryqit, e cila na përgatit, para përgatit biles, për të kremten e madhe të lartësimit të kryqit të nderuar që do të festojmë nesër. Në ungjillin e sotëm thuhet: askush nuk është ngjitur në qiell përveç birit të njeriut që ka zbritur prej qiellit. Dhe më pas ungjilli vazhdon: sepse Perëndia aq shumë e deshi botën, sa dha birin e tij të vetëm lindurin, që kushdo që beson në të mos humbas, por të ketë jetën e përjetshme. Kur Zoti thot se e deshi botën, pa dyshim që nuk nënkupton botën materiale, por nënkupton botën njerëzore, krijesat e tij, të cilat i zgjodhi për të trashëguar mbretërinë e tij të përjetshme. Nënkupton botën mëkatare, që helmoi djalli me helmin e mëkatit. Nënkupton këtë botë të shturur, që për shkak të sjelljes së saj nuk meriton dashuri, por zemërat dhe ndëshkim të përjetshëm. Por Perëndia nuk e bëri këtë, pasi Perëndia vetë është dashuri, që do të thotë se ai është sakrifikues dhe që jep veten e tij për botën. Zoti kujdeset për ne, si fizikisht, ashtu dhe shpirtërisht. Apostull Pavli thotë: Perëndia u jep jetë të gjithëve, frym e gjithçka, sepse fal tij ne kemi jetë, lëvizim dhe ekzistojmë. Pikërisht për të shpëtuar botën njerëzore nga mëkati, Perëndia dërgoi birin e tij, të vetëm lindurin, i cili zbriti në tokë dhe u bë njeri. Po si do ta shpëtonte botën? Në çfarë mënyre? Ai do ta shpëtonte botën me vdekjen e tij në kryq. Ai u kryqëzua për të gjithë njerëzit, por jo të gjithë e ndjejnë këtë. Prandaj kërkohet që çdo person të pranojë atë që Krishti bëri për të, flijimin e tij në kryq, i cili tregon për një akt dashurie të Perëndisë për njerëzit e dënuar me vdekje nga shkaku i mëkatit. Vetëm kështu Perëndia do t'i japë gjithë secilit prej nesh jetën e përjetshme. Prandaj dhe në Ungjil thuhet që kushdo që beson në të mos humbas. Nuk ka arsye përse njerëzit të humbasin. Është gjetur një mënyrë me anës të cilës mund të shpëtohen të gjithë, dhe kjo është shumë e thjeshtë: të pranosh Krishtin si shpëtimtarin tënd personal. Kushdo që e pranon këtë, patjetër që merr jetën e përjetshme. Në Ungjil thuhet: Perëndia nuk e dërgoi birin e tij në botë për ta gjykuar botën, por që bota të shpëtohet prej tij. Në këto vargje tregohet se Perëndia nuk është i ashpër, i egër, mizor, që zbraz zemërimin e tij mbi njerëzimin. Zemra e tij është mbushur me dashuri për njeriu dhe ai u flijua për të shpëtuar atë. Natën e fundit të jetës së tij në tokë, Krishti u tha nxënësve të vet: po ju jap një urdhërim të ri, që ta doni njëri tjetrin ashtu siç ju kam dashur unë. Urdhëri që na jepet siç ju kam dashur unë, na kërkon që edhe ne të shfaqim atë lloj dashurie që shfaqi Jesui. Njeriu që s'ka dashuri është si një vegël muzikore e cila lëshon një tingull të fortë që të ngren nervat, tingull që nuk të tërheq, por përkundrazi të largon. Por çfarë përmbledh në vetvete fjala dashuri, e cila duhet të karakterizojë çdo njeri? Dashuri do të thotë të jesh zemërgjer. Zemërgjerësia kërkon që ta durojmë njëri tjetrin, duke qenë se jemi krijesa të papërsosura. Është më se reale që hera herës të acarojmë me vëllezërit tanë besimtar, por durimi dhe vetë përmbajtja mund të na ndihmojë të përballojmë fërkimet dhe zënkat e vogla që hasim në marrëdhëniet me të tjerët, pa e prishur paqen e brendshme. Por dashuri do të thotë të jesh mirëdashës. Mirëdashja tregohet me veprimet që ne bëjmë ndaj të tjerëve. Dashuria është ajo që na shtyn të kërkojmë mënyra të ndryshme për të treguar mirësi, sidomos ndaj atyre që kanë më shumë nevojë, siç janë njerëzit e vetmuar, të sëmurë, në vështirësi ekonomike e të tjerë. Pikërisht,
Këta njerëz kanë nevojë të dëgjojnë një fjalë të ngrohtë nga një mik i mirë. Nga ana tjetër, dashuri do të thotë të mbrosh të vërtetën. Dashuria na shtyn jo vetëm të përkrahim të vërtetën, por edhe t'i themi njëri tjetrit të vërtetën. Kuptohet që e vërteta në këtë mënyrë mund të jetë e vështirë për t'u pranuar. Si besimtar të mirë, dëshirojmë të sillemi me ndershmëri në çdo gjë. Po kështu, dashuria të bën të besosh çdo gjë. Kjo na ndihmon që të mos bëhemi tepër dyshues me vëllezërit tanë, duke u vënë pikpyetje çdo gjëje. Dashuria na ndihmon të besojmë më të mirën për gjithë secilin prej nesh, por njëkohësisht na ndihmon t'u japim të tjerëve dhe mirë besimin ton. Gjithashtu, dashuria është edhe shpresë për çdo gjë. Të motivuar nga dashuria ne shpresojmë më të mirën për vëllezërit tanë. Kemi shpresë se edhe ata që janë të dobët në besim do të marrin veten. Duhet të jemi të duruar me këta, të përpiqemi duke bërë çdo mundim për të ndihmuar të vërtetën në besim. Kur një njeri ynë i dashuruar humbet rrugën, ne nuk duhet të heqim dorë nga shpresa, që një ditë ai do të vinë në vete dhe do të kthehet tek Zoti. Dhe së fundi, mund të themi se dashuria është dhe qëndrueshmëri. Qëndrueshmëria na jep mundësi të qëndrojmë të patundur përballë zhgënjimeve ose vështirësive. Mund të ndodhë të lëndohemi kur nga ndonjë koment i pamenduar. Sjellja ndonjërit mund të na shqetësojë, duke na bërë të pyesim veten, si ka mundësi që një besimtar të veprojë kështu? Por duke patur si shembull Zotin Jezu Krisht që dha jetën për ne, që çdo gjë bëri me dashuri, edhe ne kemi për detyrë të falim sa më shumë dashuri e respekt për vëllezërit tanë. Perëndia aq shumë e deshi botën, sa dha birin e tij të vetëm lindurin, që kushdo që beson në të mos humbas, por të ketë jetë të përjetshme. Sa shpresë të jep ky varg. Kudo që të jesh, ky varg të sjell pranë Perëndin, që do të thotë se ai kudeset për ty që të fal dashuri dhe të fal çdo gabim. Por vërtet ekziston një dashuri e tillë? Po, vërtet ekziston dhe këtë dashuri ta ofron vetëm Perëndia. Por dikush mund të thotë, po atëherë pse unë nuk po e përjetoj këtë dashuri? Dhe përgjigjja është për shkak të mos besimit, se një dashuri e tillë është për ty. Vëllezër dhe motra më Krishtin, nga dashuria e Perëndisë për botën shpjegohet qartë misteri i sakrificës së birit të tij në kryq dhe shpëtimit të mbar njerëzisë. Prandaj, edhe në apostullin e sotëm Shën Pavli u thot Galatianëve: unë mburem për kryqin e Zotit ton Jezu Krisht, me anë të cilit bota është e kryqëzuar tek unë dhe unë tek bota. Prandaj unë mbaj shenjat e Zotit Jezu në trupin tim. Nëse i besojmë Zotit me gjithë shpirt, vërtet do të përjetojmë dashurinë e tij. Le t'i lutemi pra Zotit që u flijua në kryq për mëkatet tona, që të na shtojë besimin dhe dashurinë, që të na bëjë të denjë, të marrim vajin e shenjtë qiellor që buron prej drurit të shenjtëruar të kryqit, të cilin kisha jonë e shenjtë do ta lartësoj nesër më 14 shtator. Fuqia dhe madhështia e kryqit të nderuar, le t'i japi fuqi jetës sonë shpirtërore. Amin.